Për shëndetje, mirëserdhe të kanalin e Lunar Clips. Unë jam Meda, edhe sot do t'ju tregoj rutinën time të foundationit për të mbuluar të gjitha parregullësit si puçrat apo aknet. Unë kam vuajtur gjithë adoleshencën time deri tani me puçrat. Si të shikoni, unë kam bërë eye makeup, kam bërë vetullat edhe vetëm pjesën e sipërme të syrit. Nuk kam vendosur gjë këtu sepse do vendosim korrektor dhe do u tregoj pa humor kom. Si fillim, ju rekomandoj të bëni skincare-in tuaj dhe ta lini që të thithet pak nga lëkura. Pra të prisni pak dhe pastaj të kalojmë me make-upin. Para se të filloj me make-upin, do ju tregoj sekretin tim më të madh kundër puçrave dhe është një shisha alkool. Ky është alkool etilikit të natyruar, e di që është 70%, po, nuk e di se çfarë do thot, por është 70% dhe mund ta blini në farmaci, kushton 80 lekë, më duket të reja. Dhe është arma më mirë për t'i thar puçrat sa më shpejt. Marr një kunj pambuku dhe bëj këtë gjë këtu, duke hedhur shumë pak dhe kjo e bllokon. Kështu. Dhe tani kjo ka alkool, e mbyllim këtë sepse alkooli e dhavullon. Tani me shkopin e pambukut do ta vendos pikërisht tek ku kam puçrat. Në këtë mënyrë heq pothuajse të gjithë kremrat dhe gjërat që janë sipër tyre. Dhe gjithashtu e pastroj dhe por edhe për thaj. Unë këtë e përdor shumë para se të ulem të flej. Kur laj fytyrën, vendos alkohol si që po bëj tani, e lë pak të thahet dhe pasaj vendos skincare-in. Në këtë rast, unë po e hej që skincare-in dhe krema që kam vendosur tek zona puçrës, sepse duaj që të jetë sa më matë të jetë mundur, në mënyrë të tillë që kur të vendos foundation-in, të mos rrëshqas, sepse, si që dini, pjesa e puçës ka një temperaturë më të lartë se sa pjesa tjetër e fytyrës dhe e shkrin më shpejt foundation apo concealerin, gjë që mund ta keni vënë re kur keni vendosur deo. Okej. Okay. Kjo është për të hedhur. Dhe tani fillojmë. Hapi i parë i make-upit kur shënjestrojmë mbulimin e puçrave është të vendosim një primer i cili ka në bazë silikonin. Ky primer duhet të ketë pothuajse një finish mat, gjë që nuk është se e dëgjoni shumë në kanalin tim, por për pjesën e puçrave do doja që të ishte një finish mat. Kam këtu primerin e The Ordinary, kjo është një high spreadability fluid primer. Gjithsesi funksionon shumë mirë për të patur një finish mat, po ua tregoj këtë sepse edhe pse nuk mund ta blini direkt në Shqipëri, Ordinary sjell produkte në Shqipëri. Produkti tjetër është ky Elf, unë këtë do përdor. Edhe do të marrë shumë pak, shumë pak, me thonjë, dhe do të vendos aty ku kam puçrat. Mendoj që ne jemi në rregull me këtë pjesë, tani zona e puçrës është e izoluar, edhe kështu që është gati për të vendosur foundation. Tani, nëse keni akne, apo shenja në fytyrë, ose pjesë shumë të skuqur të fytyrës, për shumë mund të keni një zonë e gjitha me puçra, gjë që më besoni, ju kuptoj shumë mirë, ka qënë diçka cilën e anë patur gjithmonë, mund të merë një korektor me ngjyrë, ngjyrë jeshile, sepse ngjyra jeshile është e kundërta në spektrin e ngjyrave me ngjyrën e kuqe dhe ajo do të neutralizojë ngjyrën e kuqe, skuqjen e lëkurës që keni, do ta bëj pak a shumë si një zonë gri, gati për të vendosur foundationin dhe nuk ajo pjesa e kuqe e fytyrës nuk do të deportojë si ngjyrë përtej foundationit. Unë nuk kam për t'ju treguar ndonjë shembull. Te videoja që do ju lë këtu është një seri korektorësh ku përmend edhe një të Rival de Loop që ka një katërshe dhe është një nga pjesët e korektorit të sheshile. Unë atë kam përdorur më së shumti, por tani nuk përdor më asnjë. E di që ka gosh, ka katriz, kështu që jam e sigurt që mund të gjeni disa alternativa të mira. Pra korektori me ngjyrë vendoset poshtë foundationit. Ne do të fillojmë me një rutinë të zakonshme, foundation plus pastaj korektor. Do të tregoj disa nga foundationat më high coverage që un kam provuar dhe që gjenden në Shqipëri dhe janë këto të katërta. Në fakt kemi dy nga Maybelline, një nga Catrice dhe një nga Wet n Wild. Po të filloj këto me Maybelline, me që është një nga brendet që gjendet në gjithë Shqipërinë. Dy foundationat më high coverage është Fit Me Matte and Poreless, Normal to Oily Skin, kjo këtu, dhe Superstay 24 Hour Full Coverage Foundation. Zakonisht një foundation matë është gjithmonë më mbuluese se sa një glowy, zakonisht.
Dhe kjo, për mendimin tim, është foundationi më mbulues i mundshëm. Unë e bleva ta provoja se si isha shumë kurioze, por është shumë mat, kështu që nuk e vë pothuajse asnjëherë. Qësi, mund t'i provoni, mund provoni testera për të parë, nëse është diçka që mund t'i pëlqej. Dy foundationat e tjerë, të cilët janë të preferuarit e mi, të cilët i kam provuar, kam bërë edhe review për secilën nga këto, mund t'i gjeni në description box, se do vam vendos edhe këtu tek kartat. Mund të klikoni për të parë review-t. Është foundationi Wet n Wild Photo Focus dhe foundationi i Catrice All Matte Plus Shine Control Makeup. Në fakt kjo nuk është fare matte dhe prandaj më pëlqen shumë. Thjesht për mua kjo ngjyra është pak më e errët se sa që kam vesë fytyrën, por momentalisht në gjithë foundationat që gjenden në Shqipëri, kjo është e preferuara ime sepse ka dhe mbulim. Madje tek video e review-s që do ulë këtu, fytyra ime ka qenë aq e irrituar, aq me putra, sa kjo i bën një fshehje të gjithës, kështu që isha shumë e befasuar kur e provova. Dhe me pak fjalë tani këtë do vendosim. Nëse doni një full coverage, sigurisht ju rekomandoj një furt, pasi e aplikon shumë më mirë, ose mund të aplikoni edhe me silly sponge, ju e dini. Unë të marrë një furt, do të marrë një buffering brush të tillë dhe do filloj ta vendos. E kam ullur pak dritën, kështu që besoj do mund të shikoni fytyrën si që është, edhe do shikoni dhe mbulimin dhe gjëgjë. Nëse keni një zonë të skuqur, si që thasht, për shumë mua më ndohë dhe shpesh që njëra faqë të kishte shumë putra, unë atë pjesë e lë t'i bëj blend po thuaj se e fundit, edhe pse pjesë e përhapjes duhet bërë shumë shpejt. Nëse një foundation është matë, do të thahet shumë shpejt, kështu që duhet të nxitoni. Sigurisht, nëse ju zakonisht bëni një fytyrë full covered, e dini që foundationi nuk mbaron me one layer, me një shtresë. Do vendosim përsëri. Nëse do vendosni korrektor, asnjëherë mos e vendosni foundationin poshtë syve, pasi e bën në zonën më të mbingarkuar, edhe ka më shumë gjasa që ajo pjesë pastaj të përfundoj në vija të holla, në rruda të holla që kemi tek sytë. Kjo foundationi është kaq i bukur. Shumë i bukur. Mendoj që tani nuk duket si shumë diferencë me lëkurën time, po në të vërtetë është pak i errët edhe besoj se do oksidohet. Korrektori tani që do u rekomandoj për fytyrën është korrektori që keni parë ta përdor vazhdimisht, i Wet n Wild i linjës Photo Focus. Pra do e kuptoni që kjo linjë është një linjë fantastike sepse unë do ta përmend të gjithën. Është një linjë low cost, por gjithashtu shumë e mirë dhe jemi shumë e fat që e kemi në Shqipëri. Këto i gjeni të dyqanet Well. Kjo kështu. Kjo është ngjyra që përdorim, është ngjyra Light Ivory. Ta vendos korrektorin aty ku kam nevojë. Mbi puçër dhe pak më shumë derisa të zhduket pjesa rozë, pjesa e skuqur. Tani, tek puçët që i keni të ngritura, duhet të vendosni sa më pak concealer. Kjo sepse nëse vendosni shumë, ajo do të bëhet një shtresë më e ngritur gjithashtu dhe do të bjerë akoma më shumë në sy. Unë nuk e vendos që sipër, vendos vetëm poshtë tek hija. Këtu vendosni sa të doni, nuk dallohet shumë. Tek puçët që keni tek pjesa më e jashtme e fytyrës, mund të vendosni edhe një korrektor pak më të errët, ose mund ta vendosin ta fiksoni jo me puder natyrale, por me një puder pak më të errët ose me bronzerin, sepse e maskon pothuajse të gjithën, sepse duket sikur është pjesë e konturit që keni bërë. Okej, po vendos pak këtu. Edhe pse foundation i pothuajse kam mbuluar, vendos këtu, me që këto janë shumë të vogla, edhe më shumë si skuqe, mendoj që korrektori mund të vendoset pa problem. Okej, tani do ta lë të thahen pak. Okej, këtu ku ka vendosur pak, ka filluar të thahet. U rekomandoj shumë që korrektorin ta vendosni me furça. Unë kam këtu për shembull këtë, të cilën në fakt e kam të përdorur. Gjë shumë e rëndësishme. Mos aplikoni as concealer, as foundation, as gjë në fytyrë me furça të pa lara dhe të pa pastruara. Pra unë këtë gjën që e kam përdorur, këtë furçën që e kam përdorur, nuk e vendos në fytyrë. Do të thënë sepse përveç mikrobeve që ka patur fytyra në atë moment, kjo duke lerë dhe të gota e furçave e kam bledhur pluhurin që ka qenë, për shkak se ka qenë e lagur dhe me produkt. Ndërsa një furçë e pastër është shumë mirë. Kjo është një furçë detajuese, me që furçat janë të vogla do përdorim këtë. Gjithsesi, u rekomandoj çfarëdo lloj furçe që ngjan me buffering brush.
Por si thash përgjithsisht un kam dy furça të tilla dhe këto përdor për korrektorin. Nëse si po përdorim tani këtë, dhe do filloj të bëj korrektimin e këtu. Do filloj ta përhap me kujdes. Në mundohem që korrektorin mos ta lëviz. Pra, nuk e vendos furçën sipër putrës, por e lë siç është dhe përhap vetëm skajet e korrektorit që kam vendosur. Këto janë furçat zëre në fakt që kam blerë tek AliExpress, edhe AliExpress sjell lehtësisht në Shqipëri, u rekomandoj shumë për pjesën e furçave, ose edhe tek Rossmann kanë sjell furça shumë të mira nga linja beauty e vet Rossmannit dhe me çmime shumë affordable. Sado AliExpress i ka shumë më të lira, por gjithsesi kualiteti mund të jetë shumë më i mirë se sa i AliExpress normalisht. Tani, siç e shikoni tek putra më serioze që kishim, po përhap vetëm skajet. Shikoni edhe këtu. Dhe po e lë qendrën të paprekur. Dhe do ta lë sërish të thahet. Ndërkohë, do të marr korrektorin e syve, do vendosim korrektorin e syve, këtë do ta lëm të paprekur. Korrektori që do përdor po syve është ky Colourpop-it, i cili po mbaron. Colourpop-i sjell në Shqip. Tani, me që kjo putra është afër syrit, unë do mundohem që ta vendos të korrektorin tim, po pa e bezdisur korrektorin tjetër që kam vendosur. Tani do të marr një furçë dhe do ta përhap. Ky korrektori që kam vendosur, si dohet pak, nuk është kaq i bardhë. E njëjta praktikë si për putrat funksionon edhe për rrethot e zi të syve. Nuk vendos një shtresë dhe nëse shoh që ka akoma pjesë të errta të syrit, e vendos korrektorin vetëm aty ku kam nevojë. Unë kisha nevojë për këtu dhe e vendosa dhe i bëj blend duke mos hasur fiks vendin ku dua të mbuloj, por duke hasur vetëm cepat. Dhe siç e shikoni u bë duket shumë mirë. Tani po bëj një gjë edhe këtu. Dhe tani do të tregoj një nga triket e mia më të mira. Do marr pudrën Pressed Powder të Wet n Wild-it Photo Focus. Kjo është ngjyra Warm Light. Dhe do të marr një beauty blender. Po marr këtë. Kam këtu beauty blenderet e larë. Spongjit. Ky është beauty blender original, ky është thjesht një sponj. Dhe unë i mbaj në fakt këtu. Mendoj që është një mënyrë e mirë për të ruajtur. E marrim beauty blenderin të lagur. Edhe do bëj këtë gjën, kështu. Edhe pse lagët kjo është okay. Dhe do ta vendos direkt tek pjesa e syve, kështu. Për mua që kam pjesën poshtë syve shumë të thatë, kjo është një metodë shumë e mirë pasi nuk po vendos pudrën direkt, por e shkrin pak me lagështinë që ka vetë spongji. Dhe bën perfekte për lëkurën time që ka nevojë vetëm për pak pudër, jo për shumë. Nëse ju keni lëkurë shumë të thatë, mund të bëni baking. Marrë përsëri dhe tani do ta vendosim tek ana tjetër. Tu ku kam edhe korrektimin e puçës që kam bërë. E vendosim gjithmonë duke bërë stampim, jo duke e tërhequr, pasi iku pastaj korrektori që më vendosur. E voilà, shikoni? Tani është e thatë dhe është... Ja, marrë bravo. Vendosim edhe këtu. Vendosim edhe këtu. Si duket? Mua më duket perfekte. Gjithsesi, unë u rekomandoj furçat sa më fluffy për të vendosur pudrën. Dhe të jeni të kujdesshëm, ta vendosni pudrën kur të jetë çdo gjë e tharë, pasi nëse foundationi është akoma i lagur dhe ju vendos një pudër, pudra do të ngjitet tek pjesa e parë që shem me foundation dhe do të bëhet më errët dhe do të dali pjesa e fytyrës shenja. Një pudër tjetër që u rekomandoj për fiksimin e fytyrës, nëse dorën gjithmonë matë, është kjo Catrice All Matte Plus Shine Control Powder. Pra është një linjë me foundationin që përdora, por për mua kjo është shumë matë dhe nuk po pëlqen për veten time, por nëse dorën një finish matë, kjo është shumë e mirë.
Dhe si që thash, nëse doni të fiksoni pjesën e perimetrit të fytyrës me një pudrë më të errët, unë kam këtë të Deborah's, që është fiksues fytyre, unë e përdor si bronzer. Ndërkohë do mbaroj make-upin tim edhe do rikthem. I'm back, vendosa pak highlighter, pak bronzer, mbarova pjesën e maskaras, vendosa pak lip gloss dhe produkti fundit që do t'ju flas janë fiksuesit e make-upit. Kam këtu të Wet n Wild, të Catrice dhe të Avonit. Kjo Avonit e fikson shumë make-upin. Kam dëgjuar që fiksuesi i hudës është pothuajse si një hairspray, sepse shumë i fortë dhe mendoj që do t'i ngjaj shumë këtij fiksuesi të make-upit të Avonit, pasi edhe ky e fikson make-upin dhe nuk lëviz fare. Ndërsa për përditshmëri është i fortë, siç kam thënë, dhe u rekomandoj një nga këto. Ky është i Wet n Wild dhe ky është i Catrice, e përdora në videon e fundit, siç e shikoni janë ngelur shumë pak. Është edhe versioni matte Crossman, kështu që nëse ju pëlqen më shumë një finish matte, më merrni atë. Ky është Multi Talent Fixing Spray. Dhe siç e thash, tani do të përdor këtë të Wet n Wild, unë gjithmonë i shkum pak. Kjo është e gjithë rutina që përdor unë për të arritur një mbulim perfekt. Jam bërë shumë ngjyra, mendoj që edhe make-upi është shumë pranveror, po e presim pranverë të vit, sepse ndërkohë që unë po bëj këtë video, po bie shumë fshi. Edhe kështu mendoj që mbaroj dhe video, ure mos këtë dalë shumë e gjatë. Shumë faleminderit Giovane, se cila e rekomendoj këtë te komentet e videos që kaluar, mu duk shumë mendimi mirë, kështu që e filmova për ju. Dhe nëse keni kërkesat të tjera, mos haroni, lini koment, bëni like edhe subscribe videos, dhe dëshimi në video tjetër. Mua.